Rreth 100.000 është numri të punësuarve në industrinë me material porositësi, kryesisht në shepjen e tekstileve dhe përpunimit të lëkurës, e cila më tej eksportohet në shtetet fqinje. Industria me fason ka rreth 550 pika në Shqipëri, duke dhënë mundësi punësimi për personat pa arsim të lartë, kryesisht për gjininë femërore. Paga munjore që përfitojnë këta punonjës varion nga 21.000 deri në 30.000 lek. Këto janë të dhënat zyrtare që vijnë nga dhoma kombëtare fasonistëve të Shqipërisë. Kreu i kësaj dhome, Gjergji Gjika, sqaron se me heqjen e tatimit mbi vlerën e shtuar për makinerit dhe heqjen e tatimit mbi të ardhurat për pagën deri në 30.000 lek, këti biznesi është dhënë frymarrje. Tashmë biznesmenët paguajnë vetëm taksën e shesht, e cila është 10% e fitimit, dhe dividendin, pra taksën 10% mbi shumën përfituese të çdo aksioneri, pas ndarjes së fitimit. Sipas Gjikës, të ardhurat nga ky sektor janë në nivele të larta dhe vendet ku shkojnë materialet ndryshojnë her pas here. Në total janë rreth 100.000 vet, ku rreth 72.000 janë në industrinë tekstile dhe rreth 28.000 tek industria e këpucëve. Po të flasim pasaj për xhiron totale bruto, ne kemi rreth 600 milion euro. Dhe giro neto rreth 220-250 milion. 95% e rrogave të industrisë fason rafin nga 21.000 deri në 30.000 lek. Por ndërkohë që llogariten rreth 150 milion dollar borxhet e këtij biznesi vetëm për blerjen e makinerive, Gjika vlerëson nismën e ndërmarrë nga qeveria për heqjen e TVSH-s. Ndërkaq vë theksi në hartime një paketë të plot për biznesin me fason në vend, në mënyrë që të thithen investitorët. Duhet përgatitur bashkarisht me një komision bipartizan një paket e veçantë për industrinë fason. Që do të thotë, ai zotri apo ajo zonjë që ka ndërmend të investojë, i huaj apo shqiptar në këtë industri, të ketë këtë paket në dorë dhe ta di kush janë prioritetet, lehtësirat, incentivat përkatëse, gjithë rruga që duhet të ndjeki për të realizuar një biznes të tillë. Në këtë kuadër ne jemi shumë optimist pasi skema të tilla në jashtëme ekzistojnë, përvoja të tilla ekzistojnë dhe duhet vetëm vullnet për t'i realizuar këto në të ardhmen. Aktualisht në këtë kohë krize fasonët kanë nevojë më së shumti edhe për rimbursimin e TVSH-s mbi pajisjet që kanë bler. Një çështje kjo shumë e diskutuar, e cila nëse do të vijë në zbatim nga qeveria, do të lehtësonte biznesin fason. Po ashtu, burokracitë me të cilat përballen fasonët janë një pikë tjetër që duhet të marrin zgjidhje.